Dega e sindikatës së arsimit në Feriza e ka kërkuar sot që procesi mësimor të fillojë në të gjitha shkollat e komunës me kushtin që institucionet arsimore të krijojnë kushte për punë të nxënësve dhe mësimdhënësve. I pari kësaj sindikate në Feriza e Recep Sadiku ka thënë se sindikata është pro mbajtjes e mësimit në shkolla, por me shtimin e kujdesit. Madje ka kërkuar buxhet shtesë, teksa ka përmendur një model të Shqipërisë dhe është shprehur skeptik për mundësinë e plotësimit të këtyre kërkesave. Si që dini, sindikata në vazhdimësi ka kërkuar që mësimi të filloj në mënyrën konkrete dhe në afërsi fizike, natërish duke morë masat mbrojtëse të cilat janë të domosdoshme që ti iket më të keqës. Me gjitha të, ne ende jemi duke bërë një presion pozitiv të organet tona që të zbatohen ato masa të cilat nuk do të ndikonin negativisht në marrin e sëmundis, dhe për të bërë kjo duhet një vullnet një kësish, duhet edhe derdhe parash nga buxheti i Kosovës, por duhet edhe një vizion i qartë që të kenë organet kompetente e ministeria me qëllim që kjo punë të funksionojë dhe të kryhet si duhet. Unë pram dëgjova lajmet në Shqipëri dhe mendoj se një protokoli këtil që kanë hartuar Ministria e Arsimit të Shqipërisë, ndoshta do të ishte model i mirë edhe për ne. Për me tepër, kryetari sindikatës Recep Sadiku ka thënë se mësimin e shkollat i ka anët pozitive, tërsa forma mësimin nga distanca pavarësisht raportimeve të disa drejtorve për suksesin e ti si pas ti nuk qëndron. Me gjitha të, këtë potencial, këto lokale që i kemi, këta njerëz që i kemi, do të vijen në shërbim të kësaj lëvizjeje, të kësaj lëvizjeje të domosdoshme që kërkon rikthimin në nxënësve në shkolla, sepse vetëm ata drejtorë të pakt, sepse të gjithë drejtorët janë të vetëdijshëm, po të pakt në gjyqërinë që nuk do t'i përmendi por hir të kulturës sime që pretendojnë me galonin e tyre se kanë arritur suksese spektakolare nga distanca, unë mund të them se tipi këtyre drejtorëve është mediokër dhe nuk dëshiron që të përballet me realitetin, por në formë konformiste, në formë të rrejshme demagogjike, dëshiron të merë poena nga drejtori i drejtorisë komunale dhe ta promovoj veten, ashtu si që kanë tentuar ta promovojnë se janë drejtorët më të mëdhenj të Kosovës. Dhe kjo është fatkesia Kosovës dhe e arsimit. Sindikata Arsimit ka kërkuar dhe buxhet shtesë për plotësimin e normave që dalin nga ky organizim i procesit mësimor në kushte pandemie. Ne kemi kërkuar gjithashtu që të ndahet edhe një buxhet shtojc, një buxhet shtojc por mësimdhënës, sepse në qoftë se shkohet në 20 minuta apo 30 minuta, atëherë për të plotësuar të gjitha këto orë duhet edhe mësimdhënës të tjerë, natyrisht, mësimdhënës të rinj, që në formë të asistimit do të kryjnë punë natyrisht me ndihmën e mësimdhënësve paraprak, por që mos të dëmtohen këta të rinj, por të marrin paga siç marrin edhe të gjithë të tjerë. I kushton buxhetit të Kosovës, por më mirë është të kushtoj për një çështje kapitale, për një çështje të cilësisë dhe të perspektivës së arsimit, sesa ai buxhet të akumulohet dhe të destinohet për resort tjerë. Aktualisht po them sepse të gjithë resortet kanë nevojat e veta, kanë çështjet e veta dhe kanë domosdoshmëritë e veta. Tash, sa do të mund këto kritere të zbatojë ministria dhe njëkohësisht të drejtoria e arsimit përsëri, po them, jam skeptik. Në fund drejtuesit e sindikatës kanë thënë se do ta përcjellin gjendjen nga afër dhe se në asnjë mënyrë nuk do të lejojnë dëmtimin e shëndetit të nxënësve dhe mësimdhënësve.